Bashkia e Shkodrës në bashkëpunim me entin kombëtar të banesave do të nisë shpejtin ndërtimin e dy ndërtesave sociale 6 dhe 8 kaçe. Ky projekt do të realizohet në zonën industriale të qytetit të Shkodrës. Për të diskutuar mbi detajet e këtij projekti, kryebashkiaku Benet Beci i priti në bashki drejtorin e përgjithshëm të entit kombëtar të banesave Stefan Çipen, i shoqëruar nga drejtoria e drejtorisë rajonale të entit banesave në Shkodër, Eva Luli. Më pas, inspektuar në teren hapësirën ofruar nga bashkia në një zonë afërsi të ish fermentimit. Par bashkëpunimit të figuar tashmë me disen kontar banesave dhe të gëstojnë që kemi këtu në Shkodër me bashkinë e Shkodërs, me ndonë kjo të fillojmë në këtë zonë urbane, të fillojmë ndërtimin e banesave me kosto të ullët në përmjet entë kontar banesave. Me këllim kjo ne të fillojmë sa më shpejt për të ndërtuar fillimisht banesën e parë, gjashkaçe në qytetin e Shkodrës, dhe pasaj për të vazhduar dhe me banesa të tjera. Jam shumë i kënaqur që na përgjigj më një herë drejtori edhe enti banesave, ka qenë një kërkesë edhe më hershme e entit banesave dhe drejtorit për të pas mundësi për të ndërhyrë në Shkodër. Këtë radhë ishim ne që i kemi kërkuar, kemi bërë gati të gjithë dokumentacionin, njëkohësisht edhe vendin që po e inspektojmë sot. Është prioritet për bashkinë Shkodrës, është prioritet për mua, është problem që duhet zgjidhur çështja e strehimit të pastreve dhe ndërtesat sociale janë një mundësi shumë e mirë që ofron ky institucion për bashkinë Shkodrës. Këto janë dy modele, dy standarde, është një 6-kat dhe një model 8-kat që janë aplikuar. Shumë e rëndësishme është që katet e para mund të përdoren për nevoja sociale, kopshte edhe që kanë nevojë bashkia. Sot jam i kënaqur që kemi fazën e parë të diskutimit dhe të ofrimit dhe të inspektimit të zonës për ambientin ku do të vendoset. Shpresojmë që të vazhdojmë hap pas hapi dhe me shpejtësi realizimin e këtyre banesave sociale. Unë jam shumë e kënaqur një herë që u arrit një bashkëpunim dhe ka qenë një nga sfidat e mia ndërtimi i banesave sociale, duke ditë që numri i pastreve në Shkodër është i konsiderueshëm dhe ka të paktën 3 vjet që jam. Edhe me drejtorin kena ardhë disa herë, kena bërë takimet edhe me kryetarët e mëparshëm dhe nuk u arrit ofrimi i një sheshi ndërtimi nga ana bashkisë. Bloku i ndërtesave sociale do të shërbejnë për strehimin e familjeve në nevojë, si dhe për shërbimet komunitare.